Për çdo problem ose informacion tuaj, Fixfare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 33 33 313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanori lënë në sekretarin tonë do të ndiqet nga gazetarët e Fixfare. Dori, more, Dori! Erdi momenti i çuditës së radhës. Qa ka ndodhur? E diti se si zgjidhen këto problemet me tokat këtu te ne? Në Shqipëri? Po. Sigurisht, më që e di. Me gjyqje zgjidhet. Po jo, mo jo. Me ligj më vlla, ka ligj. Po jo, mo jo. Si jo? Shiko çfarë zgjidhje i ka dhënë drejtori sekretariatit të komisionit të tokave, një zotërie nga Tropoja. Tropoj? E di çfarë zgjidhje i ka dhënë? Çfarë ka thënë? Pa gjyqje. Si pa gjyqje? Pa fare hiç. Fare. Me kanun. Me kanun. Me kanun. Edhe toka me kanun? Ja e ndjekim pak rastin e zotërisë. E u. Ne jemi 4 vëllezër nga Tropoja dhe banojmë në fshatin Sopot rreth Tropojës. Aty kemi një tokë rreth 22 lym dhe 2 shtëpia. Komshit ton, të cilët i kemi edhe kushëri, na kanë zaptuar 2 metër tokë dhe njërë nga shtëpiat. Jep drejtuar organeve kompetente, dratë par Këshillit Bashkiak Tropojës, na marrë në arkivin e shtetit hartën e cila e tregon qartë dhe me koordinata gjeografike kufirit midis fshatit Sopot dhe fshatit Rrëgam. Prefektura e Kukësit e ka shqyrtuar dhe ka marrë vendimin sipas hartës arkivit shtetit dhe ka caktuar kufirin terren. Kjo shtëpia ishte në fshatin Sopot dhe është ndërtuar me lejen e administratës së këtij fshati dhe ka banuar vllai im i cili tani banon Durrës. Pala kundërshtare, e cila nuk ka drejt ankimimi sepse s'ka dokument pronësie mbi tokën e vet, i është pranuar nga sekretariati i tokave në Tiranë, është pranuar ankesë në mënyrë antiligjore. Dhe sekretariati e ka rikthyer për ta shërtuar përsëri në prefekturën e Kukësit. Pas kësaj, prefektura e Kukësit ka marrë po të njëjtin vendim, përsëri pala kundërshtare ka kundërshtuar te sekretariati i tokave në Tiranë. Dhe në këtë moment kam ardhur në Tiranë dhe kam paraqit kërkesën në ankesën sepse keni bë në mënyrë të gabuar. Kam folur me zotin Ndrec Deda, i cili është drejtori në sekretariatin e tokave të Ministrisë Bujqësisë. Më ka thënë që hartat lëvizin. Unë kam instruar, kam thënë që hartat të cilat janë me koordinata gjeografike të zhurnura nuk mund të lëvizin se ato lëvizin bashkë me globin. Jem malësor nga Tropoja, tha, ju keni një kanon atje dhe më ka thënë të këshilloj me zgjidh me burrat fiksit, me marrë burrat e fiksit, krasniqës e të gashit dhe me zgjidh më tradicionale. Me kanun? Me kanun të lek Duvaxhirit. Këtë bisedë e keni bërë në kafe, e keni bërë në zyrë shtetërore, e keni bërë në banesën tuaj, ku e keni bërë? Këtë kena bërë në zyrën e tij që ndodhet të një zgjidhëtori. Ai këshillë kishte me kanon, po nga ana tjetër ka bërë një propozim Komisioni Qeveritare të Tokave me vite devijuar dhe të palishme. As se kem pas në mend ndonjëherë me zgjidhje në mënyra të tjera, por qëllimi jonë është që tani jem më pak kushëri dhe mund ta zgjidh më lehtë. Mas një brezi na kemë 53 një përmesa, ata kanë në rreth 30 sa, pra atë zgjidhje do jetë shumë më e vështirë midis 50 viteve dhe 30 vite. Dhe mendojmë që do zgjidh në kohën e duhur që të shmangim nga tresat edhe të lashët tjera. E shikon më Dorova. Nuk ka shanse më burrë. Si nuk ka shanse më? Nuk ka shanse më në 2017 të zgjidhet me kanun. Ore nuk e beson ti? Tokave, unë e di që tokat janë lëmë shtu ne. Po jo zgjidhet me kanun. Ore nuk e beson vërteti? Po nuk ka shanse më po them. Janë diçka pak. Kjo harta flet vet. Shkoj në gjyq. Pse shkojnë në gjyqën? Ma gjoj tokën si ma 7500 në nishit. Certifikatën e kam këtu. Të fresk, në atë nishit. Ka mësime një gjuhë të shira, Po kam një gjë. ta marroj për bisedën. Bani të një gjojën ty, ta bajmë me radhë me një gjuhë njëri tjetër. Se kështu këna pas zakon në malësore. Po. Me kanunin e leks në qo se fundesh jashtë radhe në bisedë, gjobitesh. Në qo se flet me zotë nalë si puna ime si jam sonë kooperativë bujqësore, gjobitesh. Në qo se shanë kanë, fyën kanë me gojë, gjobitesh. Pra e normë që vjen tek 500 vjetë, pra të zbatojmë edhe në qemi në një kohë evolutive shumë ma progresiste. Mos i harrojmë të mirë dhe asaj kohë, t'i veshim edhe këtë mirë dhe kësaj kohë, e dalet tamam, buka. Mu me shqetëson pjesa e mos marrëveshjes
Nuk Ajo, do as të metrat se kam dhunë, mo. Nuk do të di Vetëm sa toke, vjetas, hiç ase dhe lere që aty. Mu me intereson kjo. Ky dhe mene ku joni malsorit. Se na kena me dhe mene kur di. Kjo mos marrveshje me veten time, se fëmijët e tetës e djalin në ajs. Pra kjo është pjesa më e dobë, pjesa më e vështirë, pjesa më e rëndë, pjesa që është shumë vështirë për ballohet. Sa kollaj me rrot pushkën. Sa i plumi shpërblisi. Nuk o zgjidhja ajo. Nuk është zgjidhja ajo. Ajo është mos me zgjidh. Ajo me vra veten, jo mos me zgjidh. Aktualisht sot, në gjykimin tim, e para punë se juja është me kundërshtu vendimin e Komisionit Vendor. Në qoftë do ta keni të mundur. Me gjeni një njeri për atyre djemve të tezës, jo drejt për drejt që ju, ta takoj edhe ata. Pse detyruesh për shtetin shqiptar me bën këtë me vendim kuvend popullor? Pse? Sepse ka pas pretendime nga një fis tjetër, Krasniqja tash ke marrë dhe më fut gash. Do me thonë për ta nda një luftë me zy, ashtu, ka marrë fiseve, e ka marrë vendimi kuvend popullor, është nda 19 nishe. Dhe është nda si pas haqë. Të lutem, ta mbaroj këtë që mos ta bëjmë për vëllësh, nuk duroj dot më tepër se njëri kur flet. E kam pjesë dot timen, e kam dobësi. Flet ky, flet ti, flet ky, ka do të dëgjojmë këtu. Edhe ata zhurmë jashtë mbajnë. Në qoftë se ka marrë vendim kuvendi popullor, gjej vendimin. Është në shif. Shko ma gjej pra, ma gjej. Të lutem ti pas të heqim dorë nga fjalë kot. Pa vend. Nga fjalë për mush vakumin. Në qoftë se keni mundësi, me qëri fjalë vjen nga personave të tezëve. Ta takoj edhe ata. Masanej deri aty më buri dot me pa organizu, deri me gurë, me kofi, me be. Si është zakoni vjetër. Zgjidhni me be problemin. O i bani be në të bajnë be. Se të shimë në qësë rrimi 10 vjetë, rrugë, këtë rrimi. Unë thëmë që edhe këtë variant... Me faldi, ju keni pas gjithat bina kali. Merit pleshe Krasniqës gashit, futni mren, bani me beje, jebni fotë kufin. E mas bani pralla se me shmija që pa ban vetë kë nuk jebet me beje, jebet kufini. Ti do mi marrë tana punë për njëheri, nuk banë punë për njëheri. Ve kofirin ti, po, në që ose kofirit a le shpina tje, do t'japen e lek. Në të kundër të qënë gjyq. Në të kundër shpia del të kofini edhe jene në rregull pak. Vej herë kofinin, të lutem shumë. Mo arre mësusi. Se na kemë mësuti. Vej herë kofinin, e zgjidhim nisi problemin bebe se ka mu dal ma mirë. Topografia është shkencë në Të do fort. Iq dorë nga topografia, nëse e halyma, zgjidhim zakon vjetër. Janë 16 vjetë që e mamë gjithë punë, që i ka dalë boja se përle. E vetë njerë një që kërkan na, është u hinë e gjithë dhe, takë dhe lënda. Po be, mor tha, be. Jo më jo, është tjetër be, më burë. Si që është tjetër be? Është tjetër, është be. Si be, më? B-E. Si më bashkimi Europian? Jo më jo. O, Toro, a ke bërë në njerë beti, për kokë të mamit nuk e bëjmë këta. Ore qafsh aty kanë bërë be për budalliqe, jo për toka, si? Për toka, more. Për toka të be be? Për toka. Dhe shkojmë e intervistojmë vetë këtë zotërin që thotë, bëjmë be. Në religjë. Unë zotit Koqane kam e kështu, nëse ty nuk binesh se vinë vendimi i Komisionit Vendor pranë prefekturës Kukës, nuk është i përshtatshëm këtë drejt të ankimojsh. Jashtë funksionit zyrtar timin, e kam bërë këtë bisedë me, i kam thënë, jashtë zyres, në mënyrën shoqërore. Jashtë zyre po ke bërë bisedën në këtu zyre? Të lutem shumë, jashtë zyres. Unë jam deklaruar tekstualisht këtu, jashtë zyres. Nëse ti për shembull, atje ka burrë të zgjuar, mund ta zgjidhësh edhe shoqërisht problemin. Nëse ti tash me çunat e gjajës tuaj, me çunat e tezës tuaj, do ke arrit që të binesh nga komisioni, nga vendimi i Komisionit Vendor. Do ke arrit të gjesh kresën nga kuvendi i Shqipërisë. Nuk pretendon me shku në konflikt gjyqësor, ta zgjidhësh. Mund ta zgjidhësh shoqërisht me njerëz që janë të zgjuar atje, ta zgjidhin. Pretendimet e tij ishin që ju i keni thënë që të bëjmë be, paktën të pleqt e fisit Kuçanan, ku është Muharremi dhe pleqt e fisit tjetër. Jashtë funksionit zyrtar, mund ta zgjidhësh shoqërisht. Dhe unë nuk marr përsipër ludimet dhe çfarë thon Kuçana jashtë ambienteve zyrtare, se kjo është zyrë shtetërore, nuk është zyrë për të... Jo, përderisa është shtetërore, prandaj thamë dhe ne këtë pjesën që... Po pra, për pjesën që pse mund t'i thuash për be ose për kanun. Deri sot 30 vjet, ai mund të thotë gjithçka. Zoti Koqana, të lutem, Zoti Koqana mund të thotë gjithçka. Deri sot 30 vjet kam thënë, ose sa të kemi shpirt. I kam thënë, jashtë funksionit zyrtar, timin, jashtë zyrës time,
Në atë zonë ku ai jeton, ka burra zgjuar ta zgjidhin shoqërisht. Zoti Deta, ju nuk mund t'ja zgjidhnit në këtë zyrë problemin e tij përderisa drejtuat që ta zgjidhte shoqërisë siç thatë dhe juve. Dhe se ky person do të sillte vendimin e parlamentit. Ju nuk e gjeni dot të vendin parlamentit? Po pse do ta gjejon vendimin e parlamentit aty 91? Ku do ta gjejon? Jo, përderisa ka probleme me Po unë nuk di nëse ka një vendim parlamenti për Sopotin dhe Rragamin. Nëse ky shtetas pretendon që ka një vendim të tillë, i kemi thënë, na sill në zyrë shkresën kopje të atij vendimit parlamentit që ne të gjykojmë. Kjo çështje nuk është zgjidhur deri tani në këtë zyrë, në këtë zyrë shtetërore. Kjo çështje është zgjidhur sepse ne tash punojësja ime e sekretariatit teknik e ka verifikuar, ka bërë hulumtimin e atij, domethënë, të komisionit vendor. Kemi marrë dosjen e komisionit vendor dhe kemi dhënë mendimin konkret të komisionit qeveritar të tokës. Dhe komisioni qeveritar me 5 anëtar që ka merr vendimin tjetër atje. Ore, bëj beqe e drejtor mëse. Jo, nuk bën. Ha? Si? A më drejtor është? Nuk i di shumë gjëra, po drejtor. Po ç'pun ka i dia i drejtor është? Bëj be tani që kemi publicitet. Po për zotin po. Për zotin, Për zotin kemi publicitet. Po publicitet, qafsha gjithë pra. kam publicitet.